ora 6:05 minuta në Tiranë. Nuk po shikojmë as një koment, edhe numri i like-ve vetëm 2, vetëm 2 like. Lutem na supportoni me like. Faleminderit, ka ardhur një like i tretë. Kush s'ka bërë like, na bëj pasi hiq atë. Le hiqin atë X si model butoni like. Qendra e Tiranës. Hello everybody from the center of Tirana. Elbena. Nëse duket këtu s'pas ka trafik për orarin nga super, shpresoj mos kemi para. Nëse duket shteti i ka marrë masat. Ja, dhe polici tjetër këtu. Ja, kemi të banka e Shqipërisë dhe njëna kullat për balë. Kushka ardhe i ri mund na bëj like. Një kujtemi jemi drejt për drejt nga Tirana.
Por isso, pode.